Prizreni ka disa nga tipare të veçanta, si e veçantë është edhe fakti i ëmbëlsirave të shumta dhe padyshim tradita e ushqimit. Nëse ju jeni në kërkim të një gatimi të mirë me ushqime dhe pije tradicionale ballkanike, atëherë ju duhet ta vizitoni Kosovën e sidomos Prizrenin, një qytet i cili ka pasur një rëndësi strategjike gjatë epokës otomane. Ashtu si veprat arkitekturore dhe të artit nga periudha osmane, në këtë qytet është ruajtur edhe ushqimi tradicional. Për këtë arsye, Prizreni konsiderohet të jetë kryeqyteti i kuzhinës së Ballkanit. Në këtë qytet, i banuar kryesisht me shqiptarë dhe nacionalitete të tjera, si turq e boshnjak, desertet më të preferuara të Ballkanit janë bakllava dhe ëmbëlsira tjera. Ka disa ëmbëlsira tradicionale turke, që me kalimin e kohës u bënë element thelbësor të kuzhinës së Ballkanit. Të tilla si bakllava që domosdo edhe është një ëmbëlsirë e veçantë në këtë qytet. Me rastin e festës së Bajramit, njëra ndër ëmbëltoret që përkujdeset për shumicën e familjeve të Prizrenit dhe më gjerë, për festat e Bajramit, që ato të jenë sa më të gëzuara, Është ëmbëltorja tani më e njohur për traditë të gatimit të bakllavës dhe ëmbëlsirave të tjera për këto festa është Sulltan, e cila me kualitetin dhe format dallohet në gjithë rajonin, bakllava e Sulltanit. Dallohet dhe pa dyshim se në festën e Bajramit të thuash asnjë familje nuk e kalon pa një bakllavë. Siç shprehet zonja Sanije Fusha nga kjo familje. Kurse për televizionin Besa, Fadil Çuni, punëtor udhëheqës në këtë fabrikë, shprehet se kualiteti dhe format e bakllavave të Sulltanit janë ndër më të mira dhe me kualitet të lartë, sepse këtu së pari kemi filluar me format më të bukura që bëhen si në Turqi apo në ndonjë vend tjetër, kurse kualiteti i bakllavës së ëmbëltorës Sulltan ka krijuar traditën tani 20 vite. Po kështu, shumë të kënaqur janë shprehur edhe vetë myshterinjët e kësaj ëmbëltore. Kjo fabrikë është me traditë të vjetër, me prodhime të njohura për qytetarët e Prizrenit. Pra kemi pas punë mirë, Po me bakllava dhe me ëmbëlsira, me të gjitha ëmbëlsirat të cilët prej tortave deri te eklerat. Zakonisht për festat tash më së shumti shkojnë bakllavat. Bakllavat të cilët janë me në traditën tonë, mirëpo edhe kemi bakllavat të cilët janë specialitetet që prodhohen në Turqi, domethënë, na i bëjmë këtu edhe Turqisë specialitetet. Po edhe bakllavat tona të cilët janë që mbarohen nëpër shpia. Tradicionale, po. Që 20 vite që e rujmë kvalitetin, domethënë të bakllavave, domethënë çdo send që bëhet këtu bëhet me punë dore, nuk bëhet me maqina, u kupton. Domethënë çelja e peteve bëhet me ofllagia, siç e patë edhe ju përmes kamerave. Domethënë yndyrat janë speciale të bakllavave, Kvaliteti është më i miri që ekziston. Domethënë, më merr mendja që është edhe një ndër ëmbëltorja më e njohur, jo vetëm në Prizren, po në gjithë territorin e Kosovës. Kualiteti i kësaj ëmbëltore tashmë ka krijuar emër dhe renome në mbarë Kosovën, sepse të rralla janë ato familje që nuk e duan në sofrën e tyre bakllavën e ëmbëltorës Sulltan. Po me punë, me punë. Me punë edhe kemi shitje, normal. Kur e ki kualitetin e mirë, ka edhe shitje, kështu që mirë është. Po, mesazhi im është të gjithë ata që na njohin, ata e dinë, po të gjithë ata që nuk e kanë provuar kualitetin tonë, le të vinë dhe ta provojnë, domethënë, shijen e bakllavës dhe tortave të gjitha tjerave. Kështu që Besoj deri tash e kemi rujt na kualitetin, nuk kemi pas, domethënë, probleme me kualitet. Lokali i ëmbëltorës Sulltan në Prizren gjendet tek Shtëpia e Kulturës në Prizren. Është një vend.